apartamenti! Telebingo? Një milion! Telebingo? Udhtimi turistik në Pragë! Udhtim turistik në Romë! Stamboll, vjen në Hollandë, bingo sot, ka kaluar 70 milion si! Një milion e 200 mijë lekë, 70 mijë lekë, 1 milion e 200 mijë lekë. Në total, ne do të kalojmë 150 milion, se kjo është Telebingo shqiptare!